Qofse doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në Item Shop dhe shkoni poshtë në Support the Creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç pe shihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithëve. Unë jam Yusufi. Unë jam Gafi, dhe sot jemi këtu me një video tjetër Fortnite Creative Mode, cilën jena kon, domethënë, videon e kaluam në Death Run 120 rrugë për vdekje. Kjo është Death Run, do të thonë mapa e dytë. Mapën e parë kena kryer në Tricky Tile. Në fakt se kena ulur përfund dy level të fundit, po tash kena me bë time trial di sof me ko. Jo. Shkum. Hajt. Hajt, e gabova. Për këtë video që doni më me njëherë koha fundit, domethënë me njëherë videoja tjetër, do boni domethënë a vishë? Sekond duhet këtu me i. Boni 2500 like. Hecë, hecë. Esta krym tash. Prit duhet, a përshet që shtu? Mësukut. Po, time, shka tha time ti? Time dhe, time, që shtu, duhet me prit tash dhe i sa vjen. Oh my god. Duhesh me shku, Yusuf, hiç duhesh me prit. A zdo të me prit një që? Ja. Ja, këto s'pe kuptojnë, na që shosht. Asuna. S'pe kuptojnë. E pse e zgjë dhe? Pa t'gabova. Prit Yusuf. Me kryva. E, kryva. Po mdogo t'i qështu t'uve. O, deka. Me sekonda Yusuf, me sekonda. Sa sekonda është? Se disa sekonda veç e apëshe. Me njerë shko. E kryva! Oh, shit! Për pak. S'bon me këtyja t'i më fund Yusuf. S'bona? Ja. Ka fund disë për duhet me këty. Oh, e mura levelin, valoj. Njerë e mura levelin tani, deka. Që edhe ti e mure. Ka, ka. Po. O, zot, qërë zire? Njerë e këtu. Po. Tash këtu. Ajde! Oh! Pështova, tash edhe këtu duhet më kon njejt, po. Hajde. Ah, no, për një milisekond, ej. Për një milisekond, nuk asiti, nuk u bo. Prit, hajde, të prejsi njerë qëtu. Hajde. Oh, direkt atje po buka. Hajde mëre. Oh. Prita presi. Kuku. Prita Yusuf. Hajde. Oh, skeva. Sa tira, skeva. Ni milisekond qof se nuk je goti, je i vdekur. Ja, qëto zor, dhe isa kena me mësu, Yusuf, qëto? Problem pak. Qëto dhe isa kena me mësu? Hajde. Shumizi. Oh! Far easy more, hajde ti kryeti që ato. Ta kalzoj qefi, na është easy asosht. Po easy po është. Ha, hajde. Hajde ba. Aj, kryta bala. Mos im sho të avelinës. Mos im sho bre të avelinës. Ani unë e jetë e tasirë. Ta thej për krye. E përse e kena u e qërë kënë zënë zërë. Oh, bravo. Oh! Hajde. Oh, bre, oh, bre. Oh, bre, oh, doja, bre. X e X e 20 level e Yusuf ka me mu prish njerët me qëto. E kryva, e kryva. Se e more me tek, se e more me tek. Se me bashkë të kërës gjela, be. E, qështu të është kërës gjelesh. Oh! What? Impulse? What? Kuku, ku me ditë më reka? Ajde, shtash. Oh! Sa izë! Jo, e pahiri e kryta i zuse, jo, ne i sen. Tu e ditë. Oh! Oh, këtë edhe njerë që aty qanë! Këtë edhe njerë qanë që aty! Kuku, Yusuf, Yusuf, ku me të hongër. Ha? Ku me të hongër. Sa më rëtë? Se unë t'jam shumë. Unë me po... A e të mojt? Po, pe mojnë dorë. A e të mojt dhe? A e të agjeru, po, Yusuf. A dhone? Ani. Qo dhe dhe ka fu? Ta është këto të rjetër qish përre. O. Doj? Ha, doj. A më dërën? Spo ta japë. Sa? Qashtu. A je sigur? Shumë sigur! Spo këtëse. Hajde. Ara! Ara! Ma prej për të saturën? Po të saturën është më e mirë. Animojnë për vetë. Që të rrë këve më alën? Që
që kjo Aloma e zotës. Level 11, non level. Kjo e buto. Hajde. Hajde. Hajde e kryta pasha zotin. E kryta se kryta. Për pak. E kryta se kryta. Po djem qysh për duga mu kry. Për duhet para se me dole jo ti me këcy mu kon gati. Me dit kur po kësene. Qare be. Qyshto njeri kër janë njësë. Para se më bo budol, se jo kër bot. Që kër bot budol ta njësë din më vetën ko. Për para se më bo qyshto i ndot njerit. Qare. Për një milisekond su kap. E kryva! E rancani. Volo e kryva, leveli shtu. Ani dhe ti e shtoda unë e te 3 mleta. Te 2 mleta, faj. A përshqe që përre? Ek ma dorën, ek ma dorën. Ek ma dorën. O Jusuf. Ja. Ja, s'ke me kry. O Jusuf. Kur s'ke me kry? Kur s'ke me kry? Kur s'ke me kry? S'ka këty pasha zotin se këtëva une. Se këtëva. Se këtëva. Më shkoj të ora. S'ki me krybë, o s'ki me krybë. S'ki me krybë, o kastrove. A e sigur? O 1 milion për 100, o Jusuf. Nice, pak me tropa. Se... O, s'po muj. What? Ha? I s'o të në mu bit. Qel mu mëre. O lag pasha zutin lag pata. A dhe une? Komentoni i poshë se pat që pata lag. E fjes drop pate. Lag mëre ke. E fjes drop pate. O, pasha zotin prap lag. E dhe tia? Pse more? Por të nëjt i ka problem. O të bëna e adel, 100%. Qa lag? A e pove? Frit, për nëjnë e shtu pak. O, sotu mdion o bur. Hajde, e. O fet, prap po më këthen! E pëse lag, lag apo? Nuk po dim, do këtë përqëtymve së të më gënë. Ani, ti e lag ta. Pa si lag zu po bot, a pëshe? A pëshe që shpo më qënë? Si, me pos një mi përnë. O! O, familjen, mo! Ma në fund po është zotë në fund. Pasë. Uuu, më në pëse së qenë. Kush një më në të? Ma në fund jam i sufë. Aaaa, impuls. Udoj. Ma impuls. Aaaa. Se ku më po që është aja për mi. Fakry e ka i sufë si kebe. Që e kryton si leopard. Ja, gabe. Bravo! Bravo. Level 15, oh my god. Oh, oh! Mërë, gjyre. Pse deka? Ha? Pse është kështu jeta? Pse është kështu jeta? Dikush qesh. Oh, i kryva! Lag! Lag! Unë e do tëmë lag, lag, aty a jo. Ajo, më blokoj ke vetë prej sekundave. Mos ma prek me që dorë, hiq mos ma prek, iq. Ik bre, i ka ne. O, du me të ndishka. O, ndishka, du me të ndishka. Po, du me me të një hiq. O, ik. Ane, s'ku me të qenë. Qe, su ne kujta. More, ik. O, zhugan, ik. Pivje more me kalëzu tash. Po ti po së shepërej. Po së prej. A, së prej. Oh, e kryva. O, dropër. Aaaa, teka. Kukur që shku mja qëllu more kësaj. Që shku mja qëllu more kësaj more. Please. Oh, e kryta. Oh my god, oh my god. O, që kjo është mega e zoshme, a gjithë mund levelat e fundit ma të zoshme po buon t'jem. E sa levela i ko për kjo? O, qyre? Gjithë pek.
Qysh ku me bomba unë këtë sen? Ja. Po këtë sa më ratë? Ja, i sot që të unë nësë. Po doj! Shka ly baba më ngullu në qëtu? E baba? Që ku o leveli atje e? Ku? Kërët atje në skaj, qëra? Ade, mush! O, për pak! Shumë vatë për shkojshëtë! Për pak! Maru pak! Arova, o Jusuf. Zor maru, bëndë gjalli me. Që këm kapi, be, familjen, be, këm kapi. Më lajnë se e ka atë, se bon. Më lajnë se. Ku pi bin men qëta emra Jusufit pre më lajnë se e ka atë. Më lajnë se e ka atë. Se emra më më kap. Se emra më kap. Ta të i keta. Doj. Oh. Qëra be ku m'kapi be. Zdi që ku me kryt s'to pa iri. Kretë qëllë se e kryt se kështu t'u e dit valla kur jo. Walla! Zdi edhe edhe mu nervozu si javlen për që t'ma. Pasha zotin jo. Që to ma pa që kena mi ljujt. Zdi. Zdi, që ka mu bo, ama nuk e di. Une jo mai forti e ndi. Më se gji. Ja. Pa gjithë? Doj. Ku po shkojsh bashkë aty? Po ti bashkë aty po shkojsh. Po bashkë aty o rruga. Së është aty bashkë aty? Kastravet. Së është aty bashkë aty? Yes. Të nësë të dole me libe? Ha? Qëtu Jusuf është veni me viza. Këtu viza du të me pas për me kalu. Na Kosovat s'kena viza. Daba, daba. Hajde, hajde më zëm dek. Më zëm dek. You're trash. Deka. Deka, thot e se ju shtetë. Ua, më rëm fund. Se ti. Hajde, hajde. Hajde. Ju thashë, në veç pa iri që se e kërë. Për ndryshe s'muj me kry, kur, hiq, kur. Vesh pa iri qo se e kry. Pa iri, pa iri, me kasë është me kasë, gapi është vdo. Bashën në aty po për njej, bashë qatë. Bashën në aty. Ti s'la dhe vedi, Jusuf? Ha? Ti s'la dhe vedi? Te vedi. Nim dhe ta për drafa. Zatëm që shto dhe te dëthroni kalum, te 17 dhe vedi dhe s'ku mujtë mo. Te 18. Te 18 ku metë. Ti vetën e kërej, e s'më unë është... Prap! Prap! Prap, prap. Unë e jëmë prunto. Pronta. A jëmë gjuna, vel jëmë kalzoni, hashtag që se jëmë gjuna po. Hashtag që se jëmë gjuna po, që se jëmë gjuna... NO! Pos... Ah, kuku, ah, gabimi jem, bro, gabimi jem. Gabimi jem, o pse hiune me lujt, ma spori me Jusufin, se kuj ma spori mi bon nerot mu. Tani, Fortnite. Pse ve po shkon, unë e pëpreki së, po nalë, na pse po shkon? Që e aftyrën? Vatë marësie gjesh, doj. Sati së shkam se këtu, sati së shkam, o Jesus, po me e të Jesus. Po këqyre, shka mi bore kësaj, ku së po disha s'kur me këty. Ja bu si e ndriti, që të lak, lak. Ma ples, ples. Po si të dhe mire, puta. Edhe në mes me nejt po deki, shaj. Edhe në mes me nejt po deki. Këtu ta sira. Ja, vla, pasha zotin, pardit rakjo me njetë një. O, zot,
Mo shumë nalt mëre. O doj, kur nuk dush me shku shumë nalt vetëm me heki spisën, apo ne? Ja. Po dhe qashtu duhet. Prap, amikon, prap, familjen, prap. Tu sa duhet ketin fund ato me majt, ketin fund. Ha? S'po dishe i bajt kishe po prejtë gjështu, hajt kishe ashtu nuk po bot, s'po funksionon. Funksionon, funksionon. Qyre ku deka, qyre? Qyre ajo është vdo që e ka kriju ke dhe thrën. Apo vëdaj? Ha? O është budol që e që ka? Pola budolo. Valla, ja se ka kriju mirja ti shka son regull. E, ko lype pa shti që tu me shëtë të dhe. Në regum kapi be, te koma, gishti komës bëka kapa. O, oh, mu prish! Ha? Më shkoj ajo. Ta skim, ha? Qere vë në ome. O, po se? Sa shpejt more po pjen, pse që shtu? E kryva! Oh my god, e dim veta pa qalë. Njere po myt tani po del ajo. Njere po myt tani po del. Po del? Hajdim se doj është. Që, tani po del ajo. Ore plak. Këto levelat ka nukon që asë njënë s'ku me mujt me kry dejmë fund. Asë njënë s'ku me mujt, hiq. Këtë që fora. Mërë une ty ko me qo. Se une të dua pa fund. Se une ty të dashuraj. Jo, Sufi, mare, jo, Sufi. Am dusha? Po të qire, mërë, sa shumë po vanuar. Nuk për di që e bo vetë me vro vete. O doj, a të më tregu shka me bo se e të i vota stiren. Ja, dhe jam s'po kryot kjo. Kjo të shumë. Ma, mërë, ma, ja se ka përqivu sa rrë me bëllaj që e komentë, su të shenë në video të në rrëve. Ciao, ciao. Samir Koga, provo që është dhe? Po mësosët aja, po mësosët. Floka. Që i floka? Pra po degje, te im fundi kanë bo mutat. Po mos deg be, mos deg se ku me thy di shka, mos deg. Se me ma us be kuj? Lag. Ma mirë im shoj kryt kryt të Jusufit të tavolinës. Tavolinës i dhem, Jusufit si dhem. Oh, Jusuf, Jusuf. Qa shke videoja, unë s'mina më ma shumë e këto. E nuk dhe.